Do të flasim tani për situatën në Kosovë dhe do të kemi një bisedë drejt për drejt me diplomatin Agim Neshëm, nënkryetar njëkohësisht i Partisë së Lirisë. Zoti Neshëm, përshëndetje, kënaqësi biseda me ju sot. Kënaqësia ime, zoti Baroca. Atëherë, jemi në pikën kur pas disa veprimeve ka nisur heqja e barrikadave të serbëve në veritë Kosovës, duket se po shkohet drejt një lehtësimi të situatës, pyetjet mbeten për atë brenda Kosovës ka debate lidhur me si ndodhi kjo, a pati një marrëveshje të fshehtë mes palëve, pra që të tërhiqeshin, të tërhiqej Prishtina nga disa gjëra në mënyrë që të tërhiqej edhe pala serbe, dhe çfarë do të ndodhë më vonë, do të jemi në mëshirën e një ripërsëritje të këtij skenari sa herë që dikujt nuk i shkon përmbar procesi i dialogut apo situata në Kosovë. Vëse pare, si e pat ju gjithë të episod që shpresojmë tjetë afër zgjidhjes momentale? Unë mendoj që ky episod do tjetë brënda një zgjidhje, sepse vetë mbajtja e konfliktit nga ana e Serbisë së Ndezur është në funksion të disa gjërave që serbët kanë përpara. Së pari është plani franco-german, për cilën ata duhet japin një dakordsi dhe duhet plotësojnë ato kushte që vetë Serbia i ka vendosur në kushtetus, ose qëndrimi zyrtar i tyre për të mos njohur asnjëherë Republikën e Kosovës. Në këtë kuptim, serbët gjithmonë prodhojnë një konflikt, dhe këtë konflikt unë shikoj gjithmonë të provokuar prej tyre, sa herë që ata kanë një vështirësi në komunikimin me Bashkimin Evropian ose me Perëndimin. Prandaj, në përgjigje dhe të pyetjes tuaj, ne do të shikojmë provokime të tilla sa herë që Perëndimi t'i kërkojë Serbisë dakordsinë për një plan tepër serioz franco-gjerman, që është për zgjidhjen e çështjes midis dy republikave, apo në një moment të caktuar që Perëndimi i kërkon Serbisë që të mos qëndrojë në Dukarige, të i bashkohet të gjithë sanksionet që ka vendosur Perëndimi për një çështje principiale, si që është konflikti në Ukrainë, dhe dyta për gjetur perspektivën e rrugës tyre, a do t'jenë me Perëndimin, apo do të vazhdojnë bëjnë një loj të pa angazhuar ose të lidhur si një vënd satelit me Moskën. Prandaj, provokimet të tila duken edhe nga hapja, ndezja ose mbyllja konflikteve që përcaktohet në Beograd, nga deklaratat e presidentit Vučić. Kjo tregon më së qartë që ata janë iniciatorë, ata mund të ngrenë ushtrin për të ngritur një alarm në vendet e Bashkimit Evropian, dhe ata mund të mbyllin për të treguar që janë faktorë paqe dhe stabiliteti për të marrë disa kredi, por nuk mund të japin atë që është më kryesore dhe Perëndimi kërkon prej tyre. Çfarë qëndrimi duhet mbajë Serbia në këtë moment gjeopolitik tepër të rëndësishëm për Europë? Së dyti, zoti Paruca, ka edhe një moment tepër të rëndësishëm që Serbia tashmë e ka vendosur veten e saj brenda lojës gjeopolitike të Rusisë. Dhe në këtë kuptim, unë i shikoj shumë të drejta dhe me vëmë deklaratat e zëvendës kryeministrit të Kosovës, ku thotë që element të nxitur nga qendrat humanitare në Thojza, të cilat veprojnë në veriun e Kosovës ruse, kanë rritur intensitetin e konfliktit gjatë ditëve më përpara. Të gjitha këto tregojnë si dhe ekzistenca e grupeve paramilitare Wagner në shumë rastet e evidentuar nga shtypi pavarur sot, që Rusia e shikon Serbinë si një mjet për të arritur ato qëllimet përbashkëta të cilat i mundësojnë që konflikti rus të shtrihet në një krajin tjetër europiane, jo vetëm për të hequr vëmendjen, por edhe për të zgjidhur problemet që kanë me botën ruse, ashtu siç mund të zgjidhin në etalon problemet me botën serbe. Në këtë kuptim, unë mendoj që gjithë kjo lojë e madhe ku e ka vendosur veten Serbia, si në ushtrimin gjeopolitik së bashku me Rusin të vendimeve që kërkon t'i marri Perëndimit për të ulur në një tavolin të madhe ndërkombëtare në zgjidhjen e kësaj problematike që në fakt është një problematik nacionaliste
si nga Rusia, ashtu dhe nga Serbia, ashtu edhe për të mos mbajtur atë qëndrim të qartë se kush është perspektiva e Serbisë. Po, ajo që na vën neve në duke në gjithë këto momente janë disa gjëra të cilat po. Jo, mbylleni këtë se kam një pyetje tjetër pastaj. Po. Jo, unë këtë doja të vazhdoja, pastaj doja të vazhdoja me reagimet e parëve të tjera se ju e vut në duke thatë elementin Kosovë që e shikon se mos është në një gabim lëvizje taktike nga ana e qeverisa, një shënjë arogance, e tjera këtë doja të përgjigje që unë mendoj në radhë parë që akoma ne si shqiptar fillojmë e vëmë dyshime për çdo gjë. Do të thënë, loja bëhet në një nivel shumë të lartë, në gjeopolitikë, në një nivel që përcaktojnë fatet jo vetëm të Rusisë, dhe përdorimi i saj Serbisë një vend të satelit në zgjidhjet makro që kërkon të bëjmë me Perëndinë dhe Bashkimin Evropian. Dhe nga ana tjetër ne përpiqemi që të shikojmë se ku janë fajet e qeverisë të Republikës Kosovë. Gjë që duket pak naivitet, pak të shtyrë për të justifikuar veprimet e tyre të mëparshme, sepse dihet që edhe këto qëndrime shtyhen nga një opozitë e cila në radh parë kërkon të justifikojë atë që ka bërë më përpara dhe për të thënë që ata nuk janë vetëm i ideve, por janë bashkëpunuar shumë të mirë me Perëndimin edhe në rastet kur nuk duhet jetë një bashkëpunimi i tillë përpara interesave të rëndësishme kombëtare. Dhe kështu me radhë. Dhe këtu ne kërkojmë dhe kam vënë këto ditë që edhe analistët e Kosovës e ndajnë bashkëpërgjegjësin midis Serbisë dhe Kosovës për veprimet pamatura. Unë mendoj që është e kundërta. Duhet parë situata në një veprim të njashëm nga Serbia, e cila kërkon që të përfitoj sa më shumë për ato gjëra që thamë sipër nga Bashkimi Evropian dhe nga Perëndimi. Po, por tani ne nga njëra anë kemi në Kosovë një qeveri e cila ka arritur deri aty duke mbajtur qëndrime të palëkundura dhe pa kompromis dhe duke kritikuar gjithë të tjerët që janë lëkundur më herët. Nga ana tjetër kemi akte shumë të forta nga pala serbe. Kosova u detyrua të tërhiqej nga të gjitha hapat që ndërmori në fakt. Pra edhe nga çështja e targave e shtyu, zgjedhjet në komunat serbe i shtyu dhe u lirua edhe Dejan Pantic. Tani Kosova, qeveria e Kosovës vet, përballë presionit që ka edhe nga ndërkombëtarët dhe nga situata në teren, çfarë mund bëj në rast se Serbia e përsërit të gjë sa herë Tivolis? Ka shumë hapësira dhe në çpozitë? Është në pozitë vështirë qeveria e Kosovës? Sigurisht është në pozitë të vështirë, për arsye sepse vetë Perëndimi dhe Bashkimi Evropian e shikon këtë lojë midis vetes së tyre edhe Serbisë. Këtu kemi një Serbi e pakënaqur e cila kërkon të rikthejë vendimet e bashkisë ndërkombëtare të viteve 2000 me përfundimin e procesit të shpërbërjes së Jugosllavisë dhe si të tillë çdo kompromis që në rrethat e diplomacisë kërkohet për të zbutur dhe për të afruar Serbinë me linjën perëndimore. Prandaj, në fakt qeveria e Kosovës, pavarësisht se për mendimin tim qeveria po luan me tepër vendosmëri shumë e qartë, përpiqet të mos provokojë, por provokimet vijnë dhe mund të vinë gjithmonë në çdo rast për gjëra të paparashikuara. Filloi me targa, pastaj filloi me arrestimin e një polici që dihet që ishte në kundërvënie të ligjit dhe duhet marr një shtet sovran me drejtën e tij legjitime duhet marrë veprime të tilla. Kemi një situatë në veri që nuk është produkt i qeverisë Kosovës, por është produkt i gjithë veprimeve të Serbisë për të shmangur dhe krijuar hapësira edhe për të ndezur një konflikt. Kam parasysh këtu organet paralele që ka zhvilluar mundësinë e lejimit dhe politikave personaliste në veriun e Kosovës të frymëzuar nga Serbia dhe kështu me radhë. Prandaj, qeveria e Kosovës është në vështirësi. Unë mendoj që bën mirë që vepron me vendosmëri në shumë raste. A ka hapësirë për të vendosur dhe vepruar në këtë mënyrë? Nuk ka.
nuk ka hapësirë për arsye se vetë Perëndimi kërkon që këtë lojë ta zhvilloj ai në Serbinë dhe shikon si një ala me të cilën mund të veproj me të drejtën që Kosova, Republika e Kosovës, është një përkrase pa kushte e Perëndimit, është një vepër e përbashkët ndaj një ushtrimi të një genocidit pa parë pas luftës dytë botërore nga regjimi Miloševićit, dhe si tillë vetë Perëndimi ndihet bashkautor në çfarë ka ndodhur, prandaj edhe mënyrat e dhe presioni që i bën qeverisë së Kosovës ndihet që është midis aleatëve shumë të ngushtë. A është kjo një rrugë që e kompromenton të ardhmen e Kosovës? Unë mendoj që nuk është e tillë, por qeveria e Kosovës gjithmonë më shumë duhet të shikojë hapësirat për qëndruar dhe për të mbrojtur ato të drejta sovrane që mund t'i ketë çdo republikë tjetër, pa u kontradiktuar me Perëndimin dhe duke ushtruar të drejtat e saj legjitime që i jep legjitimiteti institucioneve të zgjedhura nga populli i Kosovës. Unë duhet të them një rast se sa interesat ndryshme sot po shikojmë që vetë përfaqësuesi i presidentit Trump, Grenell, ishte idenë që nuk do të ndodhte një situatë e tillë në qoftë se Kosova dhe Serbia do të përkrajnë iniciativat e tyre për një ekonomi në radh parë që do sillte një stabilitet politik. Që në fakt edhe kjo ishte një teori e pa pranueshme ku vetë Grenelli e shikonte situatën e Kosovës si një vend i cili ishte brenda sovranitetit të Serbisë, duke dhënë paralelizma me krainën e Kinës Shenzhen për të bërë një qendër ekonomike zhvilluese e cila do të mohonte ato kontradikta që janë midis etnive të ndryshme. Por në fakt, ky është një realitet i cili nuk është çmuar në mënyrë të drejtë nga diplomacia e Grenellit dhe miqve të tij, për arsye sepse Kosova ka patur lidhje ekonomike me Serbinë shumë të ngushta, ka qenë pjesë e një federate jugoslave dhe nuk është çështja ekonomisë që para shtron edhe duhet të biveproj në lidhje. Këtu është një çështje politike, është çështja e luftës etnike të nxitur gjithmonë nga klanet nacionaliste serbe deri në ushtrimin e një genocidi dhe spastrimit etnik. Domethënë këto çështjet janë shumë të gjëra, por faktori ndërkombëtar ka platforma të ndryshme. Dhe në këtë kuptim, duke qenë se ata kërkojnë të japin një zgjidhje, nuk duhet thënë domosdoshmëri që zgjidhja e tyre është zgjidhja më perfekte. Dhe kjo i jep mundësi vetë Vučićit, serbëve, që të luajnë në këto konjunktura, dhe kjo është realiteti që përndos sot në Kosovë. Vučići është në gramat e fundit, Perëndimi gjithmonë e më shumë, po e ngushton në rrezën e veprimit të tij. Ka një politik më realiste në Perëndim për të parë që loja e nacionalistëve serb është të duken sikur janë pro-europian, po pro-perëndimor, por në fund të fundit ata e kanë çuar vendin e tyre në një vend vasal të Rusisë dhe më së pakti kërkojnë që të krijojnë në Ballkan një zonë të hapur, të paangazhuar, të rikthehen domethënë teorisë së Titos që e ardhmja e Serbisë, ashtu si që ka qenë më përpara Jugoslavia, të mos i përkasi fuqive të mëdha botërore. Dhe këte platforme kanë që nga vitin 2007 të realizuar në platformën e tyre të politikës jashtme. Zoti Nesho, Albin Kurti, vetëvendosja në përgjithësi, janë akuzuar këto ditë, janë kundështuar nga ata që e kritikojnë qëndrimin ndaj atyre që quhen aleat strategjik të Kosovës. Tani, si diplomat, këto kundështime që bën Zoti Kurti, edhe ndaj Escobarit, edhe ndaj të tjerve, janë kundështime që krijojnë fraktura, apo janë kundështime të cilat në një farë mënyre mirë kuptohen, pra në kuptimin që se cila palë do bëjë luftën e fortë për territorin e vetë, gjithsesi se cila palë përfshi dhe ndërkombëtarët kanë skenaret e tyre dhe do të veprojnë. Pra janë kritika që çojnë në frakturë apo janë kritika që edhe amerikanët dhe europianët i marrin parasysh që do t'i kenë edhe nga i palë edhe nga pala tjetër?
Ju e bët analizën më mirë se mua, është kjo e dyta, sigurisht edhe ndërkombëtarët e kuptojnë. Kemi rastin që për konfliktin e fundit deklaratën shumë të mirë të ministrës jashtme gjermane, ku i bën fajtor sërbët, po dhe është shumë faktorëve të tjerë ndërkombëtar në Bruxelles edhe në Perëndim, që e shikojnë që Serbia vazhdon këtë lojë. Nga ana tjetër, unë mendoj se ka edhe një farë mirëkuptimi që nuk sjell në thyerje të marrëdhënieve, siç përpiqet ta publikojnë ose të pretendoj pjesë e opozitës shqiptare, që për mendimin tim bën gabim që për një çështje shumë të rëndësishme kombëtare e fut në rrjedhën e lojës politike brenda vendit. Nuk mendoj që është në një fazë të tillë Kosova të ketë luksin që të përdori edhe retorikën që t'i shërbej interesave të partisë në një kohë që ka një çështje shumë të rëndësishme kombëtare për ta stabilizuar. Por, mendoj që Albin Kurti është nga ta njerës që e kuptojnë këtë lojë, e kuptojnë se Perëndimi çfarë nën kupton me veprimet e Serbisë, çfarë nën kupton dhe sa kërkon t'i japi edhe në momentet e fundit një dorë Serbisë për të marrë atë vendimin e madh se kujt do t'i përkasi, do t'i përkasi Perëndimit apo Lindjes. Dhe së dyti, unë mendoj që këto nuk krijojnë asnjëherë fraktura, dhe mendoj që kjo është një lojë politike që e bëjnë qeveritë që janë me dinjitet dhe nuk kanë frikë nga shantazhet kur nuk janë të korruptuara. Kjo duhet kuptuar shumë mirë. Pjesa tjetër, edhe ai servilizmi pa kushte që ndodhte nga shumë qeveri më përpara, edhe ajo tregon që o kanë qenë të kapur, o kanë qenë të shantazhuar, ose kanë qenë thjesht, domethënë, oportunistë të cilët kërkojnë të mbajnë edhe në momente të tilla, kur mund të ishë bëjnë më mirë vëndit, mjafton të me klientelizmin e tyre të mbajnë lidhje të mira me Perëndimin. Gjë që nuk është në interesë, sidomos të çështjes kombëtare dhe çështjes së Kosovës. Besoj që isha i qartë në këtë. Po, i qartë. Dhe së fundi, zoti Nesho, shumë polemika ka shkaktuar edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, qëndrimi i Tiranës zyrtare, konkretisht i kryeministrit Edi Rama, i cili nuk ka preferuar ta angazhohet shumë të herë në këtë çështje. Ka pasur deklarime nga ministrja e jashtme që ka shkaktuar kundër reagim të menjëhershëm në Beograd, por gjithmonë diskutuar pse nuk flet shumë Rama. A ka diçka të mençur në këtë heshtje të Ramës, apo ka diçka për të diskutuar? Duhet se vetë qeveris nga zoti Kurti nuk ka pasur në një kërkes për si nuk po na vjen ndim nga Tirana, po në përgjithsi ju si e keni parë? Unë e pash me atë kujdesin në shprejën tuaj që është për të diskutuar dhe primi Ramës. Unë duhet të them që Rama ka një politik të dështuar, që e ka bazuar gjithë zgjedhjen balkanike me një bashkëpunim me Vučićin, një diçka që po i kushton çështjes tonë kombëtare. Duhet kemi parasysh që Vučići dhe nacionalistët serb nuk do luani këtë lojë të rrezikshme, nëse politika shqiptare dhe kryeministri Rama do të ishte shumë e qartë. Zoti Rama është peng i lidhjeve me Vučićin, i projekteve tyre të përbashkëta, si ndryshimit kufive ashtu të Ballkanit të afër, dhe si të tillë ai kërkon të përjetoj zgjatjen e pushtetit me zgjidhje oportuniste të vetë deklaruara të Vučićit dhe Ramës, që ne mund të garantojmë një stabilitet dhe paqe në Ballkan, që nuk është e vërtetë, sepse në radhë parë zoti Rama nuk përfaqëson në elementin shqiptar kudo të ndodhur në hapësirat ballkanike, është më tepër një profet i vetë shpallur në thonjza, që i përfaqëson këta me një nacionalizëm të rem ose me deklarata falso, por deklaratat e fundit tregojnë që Rama është dhe vazhdon të jetë në të njëjtën linjë antikombëtare, sidomos për çështjen e Kosovës. Edhe retorika e krijuar nga Ministria e Jashtme, unë duhet të them, është më tepër një lëvizje përcaktuar nga ai, duke shikuar që vetë Perëndimi është gjithmonë më shumë dyshues ndaj politikave të Vučićit, ndaj politikave të cilat nuk janë parimore, nuk janë zgjidhje, po janë provokative dhe në fund fundit në shërbim të interesave ruse. Prandaj kërkon një kanal, duke thënë që nesër, kur në qoftë se politikat sërbe do të diskretojnë, të thotë që unë kam patur një
deklarat të fort nga Ministria Jashtme, por unë mendoj që edhe kjo ka qenë brënda lojës të tyre. Rama vazhdon të mbështesi Vučićin, vazhdon të mbroj ato projektet e ti, është një projekt i dështuar, nuk e pranon dot, mendon që mund të ketë një kthesë dhe pret që të ndryshojnë konjunkturat ku ai mund të bashkëpunojë dhe të realizojë projektet e ti. Po mendoj që politika e deri tanishme e Ramës ka çuar që edhe ky konflikt të ketë këto përmasa dhe të ketë këtë Vučići këtë mundësi për të treguar si shantazhin, ashtu dhe presionin, jo vetëm ndaj Kosovës, jo vetëm ndaj vendeve ballkanike, por edhe ndaj perëndimit dhe bashkimit evropian. Po nëse dhe fundit e mbyll me këtë, se më intrigon kjo pjesë e logjikës. Nëse nuk do të ketë një kthesë, prisni u që Rama të ketë një ndryshim të qëndrimit të tij, sepse normalisht ai me shumë pak kosto do mund të mbante pozitën e nacionalistit, siç e bëri me deklaratën e parë në vizitën në Beograd dhe të fitonte duart rokitje, se sa të mbaj këtë linjë kaq të komplikuar për ballë faktorit shqiptar që një mirë kuptim i vendeve të Ballkanit dhe usilte të gjithve fitoren në fund. Nëse gjërat nuk shkojnë mirë, prisni u që Rama nga njeriu që do të bëj këtë paqe të rishkoj në pozicione radikale pastaj me deklaratat forta nacionaliste? Apo ka interesa më të thella pastaj që e detyrojnë të? Jo, shumë e drejtë, po unë duhet bëj vetëm dy komente për këtë. E para njerë, Rama nuk është aktor, është aktor që u bashkangjitet të tjerëve, dhe unë mendoj që në këtë rast, Rama i është bashkangjitur si Vučićit, ashtu edhe Erdoganit në një politik të përbashkët Balkane. Për arsye se si Balkani hapur, ashtu dhe ndryshimi kufive, ju intereson gjithë tyre aktorve lokalë, balkanik, edhe në përmasat të fuqishme, si që është Turqia. Prandaj, është e pamundur që ai të shkëputet kësaj linje, si një figurë kameleonike, Rama e ka shumë të thjeshtë që nesër të bëj nacionalistin dhe t'i rikthehet një politike, por kjo është diskretuse, asnjëri nuk e beson. Por ai vazhdon të besoj që mund të ketë një zgjidhje, kompromisi dhe prandaj mban një linjë të tillë. Domethënë, është brenda një zinxhiri ku ai ka mbetur peng i atyre politikave që në fillim i është futur duke kuptuar se mund t'i sillin lavdi, por e ka kuptuar që është i kapur brenda politikave të ustallarëve të vjetër dhe të interesave të vendeve të tyre. Dhe në këtë kuptim ai mbetet një lojtar i vogël shau në këtë skakier dhe pavarësisht retorikën të tij që është për të lavdëruar, e ka shumë të vështirë që kjo politikë e tij e diskretuar për një 10 vjeçar të mund të prodhojë diçka. Ka vetëm një lëvizje, Rama duhet të ikë sa më shpejt dhe kjo duhet të jetë në ndërgjegjen që duhet të ketë çdo qytetar që më së pakti të mendojë që kemi edhe një çështje kombëtare për të zgjidhur pavarësisht të gjitha problemeve të tjera që abuzimi me pronat, abuzimi me standardet e jetesës PPP, gjithmonë më shumë, po e varfërojnë Shqipërinë dhe po e çojnë drejt një katastrofe të re. Por edhe çështja kombëtare është një nga momentet ku qytetari duhet të përqendrohet dhe të fiksohet, për arsye sepse jemi përpara një udhkryqi dhe nuk do të lejojmë që kjo çështje shumë e rëndësishme, po dhe ardhmja e Ballkanit, një Ballkani që ne e shikojmë gjithmonë pro-europian dhe pro-perëndimor, të mos kompromentohet nga ekzistenca e këtyre neo-autokratëve të rinj, të cilët kanë kapur nga mungesa dhe funksionimi i një shoqërie demokratike sot në hapësirat e Ballkanit. E qartë, ambasador Nesho, ju falenderoj për këtë bisedë. Faleminderit. Mirëmbar për ju, suksese. Faleminderit.